Ish-kryeministri Sali Berisha. Në ditën që votohej për shkarkimin e Lulzim Bashës nga posti kryetarit të Partisë Demokratike, lajmëroi nisjen e betejës kundër Edi Ramës. Rrugës për në qendrën e votimit, Berisha bëri me dije se të hënën ka thirrur një protestë emergjence kundër ardhjes në Tiranë të presidentit serb Aleksandër Vuçiç dhe kundër aferës korruptive të inceneratorëve, që sipas tij arrin në qindra miliona euro. Ato që bën Lulzim Brava, atë skenar e merr nga kreu i Meduzës dhe unë u jap fjalën se do kenë të njëjtin fund dhe të njëjtin fat ditë e hënë, ora 4, të gjithë demokratët në protestën e madhe në mbrojtjet interesit kombëtar, por dhe kundër vjedhjes të mërshme të 430 milion eurove që kërkon kreu i Meduzës me SPAK-un e ti, ti fshe në një vjedhje prej 3 milion eurosh. Pas i votoj në qendrën pran ambasadës Amerikane për shkarkimin e Bashës, Berisha tha se kjo është një ditë historike për lirinë dhe shpresën e PD-s. Antarësia ka vendosur dhe po ushtron votën e saj të lirë, po dridhen themelet e narkoshtetit. Ai u pyet lidhur edhe me çështjen e Toyota Yaris. Për sa i përket Toyota Yaris, në djenin time, Prokuria Shqiptare ka hapur një çështje. Në djenin time, Lulzim Basha ka bërë deponimin. Pse i mbyll Engjëlla Gaçi, unë prokuror nuk bëhem, por unë Lulzim Bashi kam thënë që ti ke prish hetimin. Berisha sfidoi edhe një herë Departamentin Amerikan të Shtetit të paraqesë çdo provë që ka kundër ti, por siguroi se do të mbeten duar bosh si deri më sot. Unë s'kam refuzuar kur asnjë lloj hetimi dhe unë ftoj Departamentin e Shtetit, ftoj çdo qeveri, ftoj çdo individ të paraqes çdo fakt, dokument, provë që ka kundër Sali Berishës, por ju siguroj se si kundër deri sot, edhe 100 vjet të tjera do mbeten duar bosh. Ai tha se lëvizja politike e udhëhequr prej tij nuk është një betejë kundër SBA-ve, por betejë për lirinë dhe votën e lirë të Shqipërisë. Absolutisht, kjo s'është një betejë kundër asnjë vendi të lirë, aq më tepër Shteteve të Bashkuara. Jo, është një betejë për lirinë, për votën e lirë në Shqipëri, betejë kundër lirisë dhe vendeve të lira. Bëjnë ata të cilët deklarojnë se bën Lulzim Brava, i cili deklaron se Shtetet e Bashkuara pranuan për shkak të Sali Berishës plaçkitjen e votës nga Edi Rama. Në fund, Berisha deklaroi se selia e Partisë Demokratike nuk është pronë private e Lulzim Bashës, por është shtëpia e demokratëve.